Problematika dhe pjesëmarrjes në politikë të grave dhe sfidat që i presin gratë në jetën politike të vendit kanë qenë disa nga pikat kryesore që janë diskutuar gjatë një tryeze të rrumbullakët për pjesëmarrjen e grave në politikë, e organizuar nga ASAN dhe Gratë në Politikë. Të dyja këto organizata synojnë të ndihmojnë gratë që do të kandidojnë për zgjedhjet e 28 qershorit, duke i ofruar ndihmë për çështjet praktike si fjalimi publik dhe menaxhimi fushatave zgjedhore. Qëllimi i kësaj tryeze është pikërisht një krijim një infrastrukture bashkëpunimi ndërmjet grave të cilat janë kandidate për zgjedhjet parlamentare 2009 dhe grave dhe vajzave të reja të cilat duan të marrin pjesë në politikë dhe në jetën politike shqiptare, duke biseduar së bashku për problematikat, për sfida dhe për zgjedhjet të cilat ne të gjitha si femra shqiptare, duke qenë se përfaqësojmë mbi 49.5% të popullsisë shqiptare, pra gjysmën e popullsisë shqiptare, të mund të ofrojmë zgjidhje për në parlamentin e arshëm. Në fund, organizatorët kanë theksuar se kjo iniciativë nuk synon vetëm fuqizimin e pjesëmarrjes së gruas në politikë, por edhe angazhimin e tyre në jetën shoqërore dhe ekonomike, pasi ato janë një faktor shumë i rëndësishëm në zhvillimin e vendit.